është nderuar nga artistë politikane të përndjekur politikë regjizori Mihal Luarasi. Familjarët kanë pritur në teatrin kombëtar mes ditën e kësaj të martë edhe dashamirës të artit të tij. Mihal Luarasi u nda nga jeta një ditë më parë, por do të kujtohet gjithnjë si regjizori shumë çmimeve kombëtare me dramat e huaja, ato shqiptare, por edhe për kontributin që dha në opera. Pavarësisht jetës së vështirë, dënimeve nga sistemi komunist dhe emigrimit, Mihal Luarasi nuk u shkëput asnjëherë nga teatri. Veprën e fundit e ngjiti në skenë 2 vjet më parë me emrat më të njohur të skenës teatrale. Mihal Luarasi është nderuar me çmime të nderi i kombit dhe artisti popullit.